Akti i kushtimit personal. O Jezus i dashur, unë të kushtoj zemrës tënde të shenjtë, veten time dhe gjithë jetën time, veprat, gëzimet, vuajtjet dhe gjithçka që jam. Dëshiroj të jem tërësisht i yti dhe të jetoj me dashurinë tënde në zemrën time. Bëj që zemra ime të jetë e butë dhe e përulur si e jotja. Largo nga unë krenarinë, mëkatin dhe ftohtësinë shpirtërore. Zot Jezus, më ndihmo që në çdo rrethanë të jetës të mos largohem nga ti dhe më jep hirin që gjithmonë të jem nën mbrojtjen dhe mëshirën e zemrës tënde të shenjtë. Amen. Lutja e riparimit. O zemër e shenjtë e Jezusit, e fyer, e shpërfillur dhe e harruar, ne të kërkojmë falje për ftohtësinë, përbuzjen dhe mëkatet tona dhe të botës mbarë. Ne duam të të ngushëllojmë për gjithçka që të lëndon, për mungesën e dashurisë, dhe për mëkatet që shpojnë zemrën tënde të shenjtë. Prano këtë lutjen tonë si një akt dashurie dhe riparimi dhe bëj që ne të jemi gjithmonë të bashkuar me ty. O Jezus i dhembshur, mëshiro ne. Amen. Novena e Zemrës së Shenjtë. Në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Amen. O Jezusi im, ti ke thënë, në të vërtetë po ju them, lypni dhe do të merrni, Kërkoni dhe do të gjeni, trokitni dhe do t'ju hapet. Ja unë trokas, lyp dhe kërkoj. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, Ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot. Na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, dhe mos na lër të biem në tundim, por na liro nga e keqja. Amen. Të falemi Mari, hirplot, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, nëna e tem Zot, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi i qoftë Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim e ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Lutja mbyllëse. Zemra e shenjtë e Jezusit, unë e vë gjithë besimin tim tek ty. O zemër e shenjtë e Jezusit, për të cilën është e pamundur të mos kesh dhembshuri për të pikëlluarit, ki mëshirë për ne mëkatarët e mjerë, dhe na jep hirin që të kërkojmë, nëpërmjet zemrës së pikëlluar dhe të papërlyer të Marisë, nënës sate të butë dhe tonës. Të falemi, të falemi Mari, hirplot, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, nënë e tem Zot, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Mbretëresha e Shenjtë, Nëna e Mëshirës, jeta jonë, ëmbëlsia dhe shpresa jonë. Të falemi, ty të thërrasim ne të shkretët, bijët e Evës, që po fshajmë e po gjëmojmë, e po qajmë në këtë shekull plot me lot. Dhe pra, pajtorja jonë, ata sy të mëshirshëm të tu silli prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie na e kallëzo. O e dhimbshmja, o e buta, o e ëmbla Virgjëresha Mari, Amen. Shën Jozef, atë kujdestar i Jezusit, lutu për ne. Litani e zemrës së shenjtë. O Zot, ki mëshirë për ne. O Krisht, ki mëshirë për ne. O Zot, ki mëshirë për ne. Krisht na dëgjo. Krisht na prano. O At i qiellit hyj, ki mëshirë për ne. O Bir shëlbyes i botës hyj, ki mëshirë për ne. O Shpirt i Shenjtë hyj, ki mëshirë për ne. O Trini e Shenjtë hyj, ki mëshirë për ne. Zemra e Jezusit. Bir i Atit të përjetshëm, ki mëshirë për ne. E formuar në kraharorin e Virgjëreshës, nënë nga Shpirti i Shenjtë, ki mëshirë për ne. E bashkuar në mënyrë të përkryer me fjalën e Hyjit, ki mëshirë për ne. E me dinjitet të pafund si e Hyjit, ki mëshirë për ne. Qendër e zemrës së njerëzve, ki mëshirë për ne. E mbushur me mirësinë dhe dashurinë, ki mëshirë për ne. E përplot mëshirë dhe mirësi, ki mëshirë për ne. Burim i të gjitha virtyteve, ki mëshirë për ne. E denjë për çdo lavd dhe nder, ki mëshirë për ne. Mbretëreshë e të gjitha zemrave, ki mëshirë për ne. Në të cilën janë thesaret e urtisë dhe dijes, ki mëshirë për ne. Në të cilën banon plotësia e hyjnisë, ki mëshirë për ne. Objekt i kënaqësisë së Atit Qiellor, ki mëshirë për ne, në të cilën jemi të gjithë vëllezër përmes Shpirtit të Shenjtë, ki mëshirë për ne. Shumë e durueshme dhe e madhe në mëshirë, ki mëshirë për ne. E pasur për të gjithë ata që të thërrasin, ki mëshirë për ne. Burimi i jetës dhe shenjtërimit, Ki mëshirë për ne. Shlyerje për mëkatet tona, ki mëshirë për ne. E mbushur me përbuzje për ne, ki mëshirë për ne. E dhunuar për fajet tona, ki mëshirë për ne. E bindur deri në vdekje, ki mëshirë për ne. E shpuar nga heshta, ki mëshirë për ne. Burim i çdo ngushëllimi, ki mëshirë për ne. Jeta dhe ngjallja jonë, ki mëshirë për ne. Paqja dhe pajtimi ynë, ki mëshirë për ne. Flijimi për mëkatarët, ki mëshirë për ne. Shëlbim për ata që shpresojnë në ty, ki mëshirë për ne. Shëlbim për ata që vdesin në ty, ki mëshirë për ne. Gëzim i të gjithë shenjtërve, ki mëshirë për ne. Qengji i Hyjit, që shlyen mëkatin e botës, falna o Zot, Qengji i Hyjit, që shlyen mëkatin e botës, na dëgjo o Zot, Qengji i Hyjit, që shlyen mëkatin e botës, ki mëshirë për ne. Jezus, i butë dhe i përulur në zemër, Bëje zemrën tonë si tënden. O Hyj i gjithëpushtetshëm e i përjetshëm, shiko zemrën e dashur të Birit tënd të vetëmlindur dhe për lavdinë e tij dhe flijimin që ai bëri për ne, pajtohu me mëkatet tona. Na dhuro falje për mëkatet, në sajë të meritave të tij dhe mëshirës së zemrës së tij të shenjtë, nëpërmjet Krishtit Zotit tonë. Amen.